Të rëzojmë Edi Ramën nga Frokçupi. Të sheshi. Pse kësa heret do të kthehen të sheshi prapë si dikur? Ka disa arsye. Se jeta e fosileve është gjithë jetën si dikur. Mbetet atje e karacohet. Nuk ndryshon e nuk ecën përpara. Sa shumë njerëz kemi rrotull që edhe pse kanë parë botë me sy, edhe pse kanë mbaruar shkollë, prapë mbeten si dikur. Ne ndodhemi në kapërcjellin e një periudhe politike kur bota jonë ndahet mes asaj që quhet si dikur dhe kësaj që aspirohet nga shumica dhe nga përparimi. Sapo na u shfaq një video ku kryetari i opozitës ngiste një makinë pa rrip sigurimi. Domethënë si dikur, në një shtet të dominuar nga kjo specie, gjithçka bëhet si dikur. Ligji tjetër për fisin e tjetër për qytetin. Polici tjetër për këta pa rrip dhe tjetër për ata me rrip. Financat, shumica për fisin dhe familjen. Vrasja për kundështarët. Qyteti i ndotur për të gjithë deri në dritaren e katit të dytë. Folklor dhe tallava gjithandej. Ky është sheshi. Presidenti i Republikës shkoi sot tek eshtrat e Skënderbeut dhe u lut për rrëzimin e Edi Ramës. Këta që me çdo kusht duan ta rrëzojnë majorancën te sheshi, janë ata që as e njohin as e duan sallën, as shandanët, as ligjin, as shtetin, as procedurën, as parlamentin. Prej dy vjetësh këta kishin braktisur parlamentin dhe kishin dalë ku di se ku. Ka të dhëna se tani janë bërë gati për një sulm nga jashtë parlamentit. Ditën e zgjedhjeve nuk do të njohin zgjedhjet dhe do të vrasin njerëz si në 1996. Ose presidenti do të caktojë si majorancë minorancën dhe aty plas. Ose do të bëjë thirrje terroristëve që zakonisht aktivizohen në kohë të egra dhe do të rrethojnë qytetin. Por ditën e zgjedhjeve mbi 3000 trupa amerikane dhe trupa ushtarake shqiptare të NATO-s këtu do të nisin manovrat nga toka, qielli dhe teti. Të mos ishte Amerika, kësa herë zorse do të bënin ballë këtyre vulkarve që kërkojnë sheshin. Pse te sheshi? Ka edhe një arsye tjetër. Arsyeja është se Edi Rama, kryeministër, duhet rrëzuar sa më shpejt. Duhet rrëzuar sot, mundësisht dje, nesër është vonë, ose aq vonë sa skeç e do më. Nuk i dëgjoni kushëlurinë se puna e parë që na duhet është të rrëzojmë Edi Ramën? Është jo vetëm puna e parë, por e para, e dyta, e dhjeta. Madje, nuk ka punë tjetër përveç kësaj. Nesër do t'jetë vonë. Madje edhe dje ka qenë vonë. Nëse kësaj here nuk rrëzohet Edi Rama, atëherë këta kot që janë këtu. Presidenti i Republikës Ilir Meta e tha qartë. Nëse nuk rrëzohet ai, atëherë më 26 prill unë nuk do të jem më president. Si Meta, Monika, Berisha, Basha kanë krijuar një Edi Rama që tani u duhet ta rrëzojnë në parkun e tyre. Park Urri Frika. Aty kanë krijuar edhe shkaktarin e frikës. Frika e vetme tyre është gryka e thesit, një psikoz që u zhvillohet të gjithë mëkatarve të mëdhenj të kësaj bote. Këtyre, kur u vjen një moment, njësoj si çdo frymor që trembet nga fundi, u fekset para syve thesi. Thesi që mban mëkatet dhe që po i mbyllet gryka. Këtu janë bërë shumë name, qysh nga korrupsioni, vjedhja e pronave të të zotëve dhe e pronave të publikut. Është hapur disa herë gropa e ferrit për njerëzit, kanë humbur jetë të pafajshme, janë vrarë njerëz të pafajshëm dhe fajtor pse janë dëshmitar. Nami që ka bërë shteti, tani i po mblidhet në thas, një nga një. Drejtësia e re ka hapur gojën dhe do të përpijë të gjithë thasët. Këtej u është krijuar këtyre fobia e frikës në park, ku mendojnë se rri Edi Rama si roje. Ti për në ferr, ti tjetri dil në rrethin e shtatë. Spak ka marrë në dorë dosje të rënda kriminale. Këta që kërkojnë rrëzimin e Ramës, tani se nesër është vonë, këta mendojnë se Rama dhe amerikanët janë një dhe janë drejtësia. Frika i bën të mendojnë. Presidenti Meta tha dje se amerikanët e Ramës do t'i kap për veshi. Do të thonë, është keq puna nëse Rama nuk rrëzohet tani. Nesër, ta shkojnë në burg. E burgjet kanë regjim tjetër, ndërsa në kohën e tyre kishte shumë pleshta. E këta atë kohë mbajnë mend. Koha ndodhet në kapërcel, vërtet. Po nuk u rrëzua Rama tani, më vonë është tepër vonë. Sepse shoqëria po vjen duke u përsosur dhe i harron vulgarët. Po vjen edhe një brezë mentaliteti i ri shtetëror që ka nisur të trëmben kur shikojnë fotot e këtyre që vijnë nga e shkuara. Për 4 vite të ardhshme, nëse nuk rrëzohet tani, do të rritet shpejtësia. Shpejtësia është armiku i këtyre. Po rritet shpejtësia e lëvizjes, shpejtësia e ideve, shpejtësia e shijeve dhe qytetarisë. Vendi ynë që mbeti kënde nga bregu i Bllokut Socialist, vuajti uljen e shpejtësisë dhe u zhyt në varfërie në prapambetje. Pas komunizmit lindor, leadershipi ynë u zhyt në anadullaklëk. Këta tani që duan të rrëzojnë Edi Ramën, e duan te sheshi ku mblidhen dembelët dhe shaklabanët. Po nuk rrëzuan Ramën, kjo ka lidhje me lakun.
duket se po ngushtohet laku, por po ngushtohet prej vetes. Pse e lidhin lakun me ekzistencën e Edi Ramës? Pse ja bën gjithë këtë nder?